Në atë se çfarë do të ndodhë ditën e sotme duke u ndalur pikërisht në zhvillimet e politikës, do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin Isa Myzyraj, i cili në fakt ditën e sotme do të ndjekë zhvillimet e seancës që pritet të mbahet në orën 10. Isa, mirëmëngjes. Lili, mirëmëngjes, ashtu si që e theksua ditën e sotme në orën 10, pritet për të nisur seansa parlamentare ku janë disa pika të rendit të ditës, kundër të tjera do të diskutohet dhe do të kaloj për votim ligji për turizmin dhe gjithashtu një shtyrje e afati për ligjin për investimin strategjike. Është pikërisht tema e cila ka nxitur mjaft debat duhet theksuar javët e fundit pasi opozita e ka akuzuar majorancën socialiste se në duke ju shërbyer oligarkëve për ligjin për investime strategjike, pasi ky është një ligj miratuar, duhet theksuar Lili që në vitin 2015 dhe kishte një afat disa vjeçar, pra vetëm deri në vitin 2018. Por sipas të dhënave nga kuvendi, të paktën 5 herë shtyr ligji deri në ditën e sotme, shtyr në 2023 dhe kishte afat deri në 2023, pra të këtij viti, por socialistët kanë kërkuar shtyrje ligjit të paktën deri në 31 dhjetor të vitit 2024. Për opozitën, ky ligj është tërësisht klientelist dhe sipas tyre i shërben oligarkëve të Partisë Socialiste. Ndërkohë që nga ana e deputetëve të opozitës janë 3 deputetë që janë përjashtuar ditën e djeshme pas seancës së të hënës, konkretisht Flamur Noka është përjashtuar me 30 ditë dhe deputeti Bledion Nallbati me 20 ditë, ndërsa Sajmir Koreshi me 5 ditë për shkak të situatës që prodhuan opozita përmes aksionit të saj opozitar ditën e hënë. Ndërko, çfarë ke mësuar në lidhje me deputetet e opozitës, a do të vijojë aksioni i tyre ditën e sotme në seancë? Po, do të jenë deputetet e opozitës dhe ditën e sotme në seancë do të jenë. Nga informacione që ne kemi brenda grupit parlamentar të Partisë Demokratike, demokratët janë duke zhvilluar dhe në këto momente që ne po flasim një mbledhje të shkurtër në Partinë Demokratike, pra në sedinë e Partisë Demokratike për të përcaktuar hapat që do të ndiqen ditën e sotme në aksionin parlamentar pikërisht në Kuvendin e Shqipërisë. Ashtu siç edhe herët e kaluara, edhe kjo seancë pritet të mos zgjas shumë për shkak të vijimit të aksionit të opozitar, ndërkohë që pritet të shkoj ora 10 për të filluar seanca parlamentare, ku ajo pritet të mos drejtohet në fakt nga kryeparlamentarja Lindita Nikolaj, e cila ndodhet në një udhtim jashtë vendit për të marrë pjesë në takimet e saj jashtë Republikës së Shqipërisë, dhe seanca pritet të drejtohet pikërisht nga deputetja socialiste dhe nënkryetarja e parlamentit Ermonela Felaj. Ndërkohë, Isa, nuk e di se nëse ke arritur të mësosh diçka në lidhje me seancën, pasi ashtu sikurse ne e dim, seancat ashtu sikurse edhe ti e the, seancat prej muaj tashmë nuk kanë zgjatur më shumë se sa 10 minuta. Të rralla kanë qenë ato ku seancat kanë zgjatur diku te 20 minuta, në mos gaboj janë miratuar njësër projekt ligjesh. Nga ana tjetër, dua të të pyes çfarë dakordësia, a priten që deputetët e Partisë Demokratike zyrtare, siç ne i njohim, të jenë të pranishëm ditën e sotme? Zakonisht deputetët e Partisë Demokratike Zyrtare, ato të Lulcim Bashës, kanë qenë prezent seancat e fundit në parlament, edhe pse kanë qëndruar vetëm disa minuta. Kryesisht të gjithë deputetët e Bashës kanë ardhur kur ka pasur amandamente për sa i përket disa projekt ligjeve të propozuar pikërisht nga Partia Demokratike Zyrtare, por kanë zgjedhur për të qëndruar vetëm disa minuta në parlament dhe më pas janë larguar edhe për t'u shmangur ndoshta një konfrontimi mes kolegëve të tyre opozitarë, të cilët prej muaj tetor tani më vijojnë aksionin opozitar duke bllokuar jetën parlamentare të gjitha seancave, por edhe të komisioneve parlamentare që tani më kanë kaluar në mënyrë online, ashtu siç do të ndodhë edhe ditën e sotme me komisionin për reformën zgjedhore, i cili do të mbahet online orën 12 nga i drejtuar nga dy bashkëkryetarë, Damian Gjiknuri nga Partia Socialiste dhe Enkelet Alibeja nga Partia Demokratike, zotit Barsha.
Teksa duket sikur është bërë tashmë normale që mbajtja e komisioneve të jetë online. Nga ana tjetër dua të të pyes në lidhje me ato ndryshime që kanë ndodhur në opozit. A ka patur debate, a ka patur tensione, apo çdo gjë ka qenë e mirë pranuar, le ta quajmë kështu? Po, në fakt, ka pasur diskutime dhe debate, si në mledhe në kryesisë të Partisë Demokratike, por edhe në këshillin kombëtar. Por, gjithsesi, të gjitha propozimet e dorëzuara nga kryetari i partisë, zoti Sali Berisha, kanë kaluar në kryesinë e partisë dhe më pas janë drejtuar këshillit kombëtar për votim, ku është votuar me shumicë votash. Këto ndryshime duhet theksuar se i hapën rrugë futjes së grupit të gazetarëve të Bardhit brenda strukturës drejtuese të Partisë Demokratike dhe tani më zoti Bardhi është në kryetari i Partisë Demokratike së bashku me Agron Gjekmarkain, duke ju bashkuar Luciano Boçit, që është krau i Sali Berishës, nëse mund ta quajmë kështu, por edhe Oert Bylykbashit, ndërkohë që në brenda kryesisë së partisë janë futur edhe emra deputet që kanë qenë deri më tani në grupin e gazetarëve të Bardhit. Nëse i pyet demokratët për debatet që kanë ndodhur brenda kryesisë por edhe brenda mbledhjes së Këshillit Kombëtar, flasin për demokraci të brendshme, lidhje dhe jo për përçarje të grupit të rithemelimit. Ndaj, por gjithsesi nuk është artikuluar publikisht kjo përçarje, duhet theksuar, ka qenë vetëm Muslim Ulizi i cili përmes një postimi në Facebook ditën e mbledhjes së Këshillit Kombëtar pra të martën ka shprehur pak knaqësi për mënyrën dhe formën që është gjetur për të futur grupin e gazetarëve të Bardhit në strukturën drejtuese të Partisë Demokratike, por duhet theksuar nuk ka filluar përçarja e partisë, nëse mund ta quajmë kështu. Pra nuk ka pasur krizë të madhe brenda strukturës së Partisë Demokratike. E kuptoj. Miris, faleminderit, faleminderit dhe ne ndoshta do të kemi të tjera lidhje pasi në këtë moment na duhet të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe ti ndoshta të përshëndetesh me kolegët e tu. Faleminderit dhe të uroj një ditë të mbarë.